kaq që tani nisim me skuadrën e Alma Bektashit. E para që do të vi është një vajzë e cila bën një jetë shumë të thjeshtë, është me këmbë në tokë, është shoqëruar gjatë gjithë kohës nga nëna e saj, e cila jep këshilla të mira dhe mbi të gjitha ka shumë besim tek ajo, siç kemi filluar dhe ne të kemi besim tek ajo, performancë pas performancë. Mirëprisni në The Voice Arildën. Këtë javë do këndoj këngën Zhytem nga Lara Fabian, një këngëtar, një këngëtarët e mia preferuara. Është një këngë të cilën unë e njeh, por që kur nuk isha tentuar ta interpretoja. Kënga është në gjuhën franceze, të cilën unë arrita ta kuptoj shumë pak, por megjithatë emocionet që mua më përcjell kjo këngë e madhe, shpresoj që t'ua transmetoj dhe juve. Thank you.
Shumë faleminderit. Arilda, këndoj në The Voice of Albania, zhëte. Shumë faleminderit. Alma, shumë e knaqur, shohim se sa të knaqur janë trajnerët e tjerë, Eltoni pari. Edhe unë jam shumë i knaqur, ashtu si lexohet në fytyrat tona. Pavarësisht se kënga nuk hyn ke preferencat e mia, është këngë shumë e madhe, shumë e gjerë, edhe Arilda, çuditërisht, aq e vogël në trup, nxjerr gjithë të zë të madh, edhe arrin të realizoj këngë të tilla që janë me dimensione, janë shumë dimensionale, janë shumë të mëdha, si këngë. Një vrejtet vogël dhe doja që nuk e di si ri gjithmonë si fakire aty këshu e ka të këshu gjithmonë si e mërzitur si këshu, si kur qeshës në qikë dhe nga bëhet qefi janë këngët, këngët, që janë më melankolike po mirë, po edhe në këngë të qeshëra prapë e mërzitur i po nuk mund qeshët e kjo këngë ku është mami? Po ti ja për qeshë të një sa herë i ke thënë ti që të qeshës? 100 herë, të kam dëgjuar 1 milion herë kam dëgjuar unë. E kështë të mamë po jo? Kështë të mamë janë gjithmonë më të mirat, kështu që... Mirjam, si të duhet të... Mua më pëlqeu undjesia që transmitoi Arilda tek unë, edhe pikërisht për këtë gjë doja ta përgëzoja, sepse që Arilda ka një vokal me peshë, ka treguar edhe tek performancat e javëve të kaluara, por gjithmonë më ka munguar pak ajo performanca vizuale në skenë, dhe sonte ishte dhe më thënë një kombinim perfekt për mua. E shiova performancën në tërsi. Jam absolutisht i kënaqur ashtu si edhe Eltoni. Unë e di shumë mirë që kjo këngë është në preferencat e Eltoni, sepse Eltoni dashuron këngën Ase që pego. Me gjitha të, në që ose do t'i referojmë kësaj performanse, them që dashuroj edhe këngën, edhe mënyrën si e këndoj Arilda, mënyrën në njëtë mundshme. Bravo. Gestikulacioni i Almës ka qënë gjatë gjithë kohës, aq dashamirë sa nuk besoj se qëfar mund t'i shtorë, si dojqoftë? Jo, unë gjithë shka që ka kam bërë për posë që e kemi studiu këngën bashkë me Arilden, ka qenë që ja kam spjegu gjdo fjalë të kësaj këngë. Pra ndaj doja që Arilda ta silte edhe emocionalisht, gjë që unë djem jashtë masë krenare me performansën e saj. Bravo Arilda, pudhë fortë. Nëse ka ardhur po kaq emocionalisht edhe përmjet ekranit, atëherë votojeni Arildën duke dërguar emrin e saj në 5505099. Televotimi do të hapet në përfundim të treshes Alma Bektashit. Faleminderit Arilda, shihemi pas pak bashkë.